Sot fetarin e sheh, kur dhamt nuk ja sheh, pse? Jam bo fetar, tash serioz, do të më kona. Veç më rrelt. Jo, more, jam fetar. Mirë, po ka thonë Muhammed Mustafaja, sadaka më e madhe, më e madhe sadaka. Ashtë me buzëqesh, me fut gëzim në zemrat e të tjerëve. Pa marrë parasysh trishtimi që na rrethon neve. Sprovat, dhimbjet, problemet, mangësitë, streset, a gjërat e ngjajshme, ti me gjetë formë, metodologji, me i tejkalu, me lumturu veten, me i lumturu anëtarët e familjes, shoqërinë edhe miqësinë. Ky është xhihadi që është duke na mungu neve dashurit e mi. Luftoni për këtë xhihad, me lumturu veten dhe me i lumturu të tjerët. Është duke na mungu neve fetarëve.